Qeveria ka ngritur një grup pune për të verifikuar të gjitha të dhënat të cilat kanë lidhje me kompanitë shqiptare dhe emrat që do dalin nga skandali financiar i Panama Papers. Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Milva Ekonomi, tha se janë marrë të dhënat paraprake, por ajo u tregua rezervuar duke mos sqaruar nëse shteti ka të gjithë listën e emrave të cilët kanë kryer punë përmes kompanisë Mossack Fonseca. Unë nuk mund t'ju jap akoma një informacion për sa kohë investigimi vazhdon. Unë personalisht jam pjesë e një grupi që po bën të gjithë kërkimin dhe jemi duke u marrë me këtë kërkimin. Menjëherë pas këtij skandali, Agjencia e Trajtimit të Koncesioneve ka nisur verifikimin e të gjitha kontratave që shteti hynë ka lidhur me kompani që kanë selit apo deg në parajsat fiskale. Menjëherë sa po lajmi është bërë publik nëpër mediat ndërkombëtare, zyra jone Atrakos ka filluar të shikojë çdo mundësi që ka për të bërë thellime të mëtejshme në informacion dhe sa po të jemi të qartë për gjërat që po ndodhin do t'ju vëmë në dieni. Një ditë më parë, autoriteti i konkurrencës u shpreh se është e vështirë të gjendet lidhja dhe origjina e firmave offshore që operojnë në vendin tonë.